Ok, jemi kthyer në studio, ndalemi në këtë pjesë të tretë tek drejtësia, ku siç e thash në nisjet e emisionit, reforma e fundit që është bërë është pa diskutim më e thella, u bën në moton koha për ndëshkim dhe pa diskutim që ndëshkimi është shtuar, por si është drejtësia? A është më e drejtë, a është më e barabartë? Për këtë do të flasim në këtë pjesë, na është bashkuar siç i prezantova në nisje zoti Ardian Leka, avokat, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe dhe Genti Romano, avokat. Mirëmbrëma zoti Romano. Mirëmbrëma. Mirë se erdhe Manjan. Kemi folur. Mirëmbrëma. Këtu në këtë studio jo ti Manjan je që nga pjesa okay, parë. Okej. Okay, okej. Kemi folur këtu në këtë studio shumë për spakun, edhe për zyrtarët e lartë. Por si mi marr me pjesën tjetër se sistemi i drejtësisë nuk është vetëm spaku, janë edhe gjykatat e tjera. Apo jo. Si po funksionojnë gjykatat sot? Atëherë, e vërtetë është që gjithë, jo vetëm ne, por gjithë opinioni publik shpenzon shumë kohë për spakun, spaku prodhon lajme, për fat keq. Se janë dhe zyrtarët e lartë atje. Në fakt, drejtësia nuk është spaku, spaku është njëra anë, është njëra palë. Përballë spakut është pala tjetër, jemi ne, avokatët, qytetarët. Gjithashtu, që kanë halle nga më të ndryshme. Dhe ajo që ndan këtë punë është gjykata. Dhe këtu debati në Shqipëri realisht duhet të fokusohet te gjykata. Debati publik duhet të fokusohet realisht te gjykata. Për te diskutimi që vendimi i gjykatës nuk ka po më po komentohet që ç'ke me të, sepse është interes publik. Për shembull. Pa. Para disa kohë është gjykata e lartë në një përpjekje për të justifikuar një vendim sekuestro në portin e Limianit, ka thënë një çmenduri. Çfarë? Ka thënë që Shqipëria, qeveria e Shqipërisë, nuk u dash ka të marrë vendime për të zhvilluar pronën, tokën, territorin, pa marrë lejen e NATO-s. Wow! Pa, me që është port që administrohet nga NATO? Wow! Hey, një minutë! Kjo është shpënduri. Që NATO këtu të leja ndërtimit në portën e Limianit? Të lutem. Kjo tani shkon në një ekstremitet të jashtëzakonshëm, për hirë të vërtetës, se duhet të marrim gjërat siç janë. Po, ku do të dalësh me këtë që po thua? Pa kush merret me një pozicion ekstrem, me thonë vërtetën, që marrin gjykata tona. Kur them ekstrem, edhe në raport me vetë spakun. Pse? Rasti Saljani ishte një nga këta. Përgore ka kërku fjala vjen, nuk është e spaku, është e përgore tjetër, po për t'i dhe pse raste, për të kuptu thelbin e problemit. Ka, kuptu, ka kërkuar 6 muaj burg me kusht. Për Saljani? Po, po? Gjykata ka shku për te përgororit. Gjykata shkallës parë? Edhe e dyta. Edhe apeli? Po. Një vit, pa kusht, pa gjë, edhe më shumë se sa ka kërkuar përgorori. Apeli, apelin përgjithësi, veçanërisht te GJKO-ja. Dhe këtu kemi një rast tjetër që është rasti i njërit prej tyre të 5D-ve, mos gaboj, sapo ka vendosur gjykata. Së është vetëm 5D-ja. Po, së është vetëm, dakord, raste tjera, dakord, mund të për të ilustruar atë që ka kapur në flagrancë në thel gjykatën e apelit, e cila ka përkeqësuar pozitën e personit që është në netin. Po, si e ka përkeqësuar? I ka dhënë detyra dhe porosi dhe madje deri në urdhër spaku që shiko hetoj për grup kriminal, grup struktura kriminal. Ndërkohë gjykata nuk është aty për t'i dhënë urdhër prokurorit. Gjykata është gjykata, është shpikur që 1215 të Magna Carta për të kufizuar pushtetin. Gjykata okay. është në funksion të hallexhijë. Dhe ti thua këtu simi në normalitet, ha? Kjo është normale, kjo është gjë më normale. Nëse shteti vjen me një kërkesë, gjykata nuk mund të dalë mbi kërkesën e shtetit. Përkundrazi, a ka mundësi ta lehtësoj, po jo të shkosh për tek saj. Më kuptoni, kjo po ndodh sot te gjykatat tona, veçanërisht okay. kjo sindrom është pas reformës. Pra ka një super xhiro okay. që nuk shkon për shtat me filozofinë e gjykatës së paanshme të ftohtë dhe që shef me drejtësi dhe proporcionalitet gjë. Pse ka ardhur kjo super xhiro? Ju do t'i jap fjalën dhe tjerëve. Pse mendon ti që ka ardhur kjo super xhiro për shkak të dhe për fat mirë ka disa raste që pritshmërive të mëdha që ne kemi nga sepse pritshmërit, sepse pritshmërit janë fiktive. Është një perceptim që është kriju publiku që spaku po arreston, arreston edhe. Dhe duhet fusim burg patjetër njerëz. Pritshmëria duhet të jetë çfarë dënimesh ka nga këto. Arrestimet janë për të kap lajmin e ditës. Dënimi është proces, procesi gjatë, kërkon provë, okay. kërkon shumë mund dhe djerës për të arritë të dënimi. Por në qofë se dënimi thjeshtohet, sepse gjykata ja fut mund topë se sa prokurori, këtu jemi në inkuzicion total. Këtu s'ka ma sistema që i themi në akuzatori, që janë dy palë. Këtu është një palë që vendos gjykata si dojë, se e ka dhe drejtën formale të shkojnë në ekstremitet, po uan ku prokurori, okay. edhe shkojnë edhe në një situatë më bëgjërë. Ja të gjithë zotin Leka, kjo nuk është normale, dhe kjo është gjithë që duhet kufizuar. Okej. Okay.
Qëndron kjo që thot, me njëse ju jeni gjithë juristë edhe besoj... Po, Ilisi duket është mërzitur pak të pjesa e pare dhe po... Te kush është mërzitur? Po shkarkohet të pjesa e dytë. Shiko, fakti që është ullur korupcioni në prokurori dhe në gjykatë, që është i dukshëm dhe i lezushëm, nuk do të thot detyrimisht që gjykatën dhe prokurorinë e bën më të ndeshme, më të drejtë. Dhe kjo është një fenomen që ka ndodhur, ata tashti janë më të trëmbur, ose si thua është një pjesë e mirë atyre njerëzve u hoqën. Këta që kanë ardhur tani. Inzoria është vetingu. Inzoria është vetingu, ikën vet disa skanci. Por që jo detyrimisht, në momentin që njerëzit le të themin e janë të ndeshëm nga pikpamja korruptive, nuk marrin para, në mënyrë të drejtë për drejtë ata bëjnë drejtësi. Dhe ylli është pjesë e proceseve dhe prandaj e thotë të gjithë. Neve sot jemi në disa procese në SPAK, që prokurorët në shumicën e rasteve nuk janë në të drejtën e ligjit. Në shkuptim. Por në kuptimin që për shembull një njeri nëse do ta akuzosh më shumë se sa ai ka, ti natyrisht i ke kaluar kompetencat e tua, pra nuk mjafton fakti që ti nuk merr para. Ti fakti është që ti e kalon kompetencën asaj. Do ta vazhdoj aty ku ylli e nisi për atë rastin e gjykatave. Ka disa raste që janë bërë praktike dhe ndoshta gjykata e lartë tani do të duhet i godasi. Faktet që mbi bazën e ankimit të palëve, jo të prokurorit, e theksoj këtë gjë, gjykatat e apelit kanë rënduar pozitën e të pandehurve. Kjo një radhë parë është parimi i përgjithshëm, sepse nëse ti do ankohesh edhe do shkosh do marrësh diçka më të rëndë, duka sens ankimi. Po. Përveç kësaj, për pra, kur qytetari për shkon tek apeli, për të pretenduar që do t'i ulë diçka, për të shkon për të përfituar diçka, jo për të shkruar. Kjo është e shkruar. Kjo është e shkruar, për te parimi kjo është e shkruar. Tani ka ndodhur disa raste që ti shkon në gjykatën e apelit, un kam pasur një rastimin, por nuk du ta përgjithsoj këtu, kjo nuk ka rëndësi fare, ti shkon në gjykatën e apelit edhe i thua që ne nuk jemi dakord me vendimin e gjykatës për këto arsye. Dhe gjykata të jep të drejtë për atë që ti nuk je për atë që ti je ankuar praktikisht. Thot po, kërkesa jote është e drejtë, po ndryshe thot nga sa ka menduar prokurori dhe sa nga ka menduar gjykata e shkallës parë, un mendoj që ti duhet të akuzosh për një vepër tjetër që ti nuk e ke pasur në listën e veprave. Dhe pa të shton diçka tjetër. Të shton diçka tjetër. E theksoj kur nuk ka pasur ankim të prokurorit. Pra se ka kërkuar njëri, se ka kërkuar as prokurori. Se ka kërkuar njëri, justifikohen me një kalim ligjor që nuk e kanë fare të drejtë. Ata e kanë të kundrejshme, po nuk duhet ta bëj shumë teknike që thonë që ne jemi gjyqtarët e hetimit paraprak që nuk është kështu, nuk është kështu. Gjykata e lartë në një rast, sepse neve kemi problemi fillon nga lart poshtë, nuk fillon nga poshtë. Në një rast e ka konsideruar vetëm si një shkelet thjesht, që për mua kjo duhet ishte një shkelje rënd, sepse prek në mënyrë të drejt për drejt atë që njeriu, themi neve në gjuhën popullore, fitova drejtën e ankimit. Pa. Ti shkon ankohesh, ai thot, jo ti që nuk e meriton këtë që ke kërkuar. Ankimin po meriton më shumë. Po unë do t'ja bëj më shumë. Në rastin e parë, gjykata e lartë ka kaluar me një vretje dhe ka konsideruar si një lapsus ose si një kapërcim të një kompetence që ka pasur gjykata e apelit. Tashti në rastin e dytë, ne mendojmë kështu, nuk e di ta them saktë sepse vendimi s'ka dalë, por ne mendojmë që e ka goditur si proces dhe e ka kthyer rastin që të rigjykohet edhe një herë me një tjetër trup gjykues. Kjo është në rastin e bashkisë e drejtorëve. Po nuk ka rëndësi mos ta personalizoj. Më është rasti ai që thoni juve, po unë nuk dua që ta personalizoj sepse unë jam avokati i asaj. Aman, okay, nuk e di. Ajo që është të thelbë, ajo që është të thelbë për mendimin tim. Për mendimin tim ajo që është shumë e rëndësishme që ti të marrësh atë gjën që të takon. Ne nuk po themi që nuk duhet spaku, edhe pse është gjykata e posaçme, do eci një farë kohë dhe do pushoj se e posaçme është edhe posaçme. Dhe gjykata është po ashtu, por që në piknisje të kësaj pune, ndërtimi është bërë që prokurorët të jenë të dhunshëm në thonjza, në raport edhe me çështjen, në raport edhe me gjykatën. Pse e them këtë, se si e them, se nuk është puna që ne themi kot. Ne kemi një ligj, i cili miraton ose ka rrugën se çfarë karriere duhet ndjekësh ti për të bërë prokuror ose gjyqtar. Edhe për të bërë prokuror i spakut dhe gjyqtar i spakut ka një linjë ligjore që ti duhet ta ndjekësh detyrimisht atë. Dhe në fund fare është Këshilli i Lartë Gjyqësor ose Këshilli i Lartë Prokurorisë ai që vendos emrimin ose jo. Pra, pa. Ato kritere që ligji ka vendosur nëse ti plotson apo jo. Këtu spaku vendos vet pastaj. Jo, nuk është problemi që spaku vendos vet. Spaku vendos dy nga prokurorët e spakut. Ka ndërtuar një komision, së bashku me një gjyqtare të apelit të gjykatës posaçme, ka ndërtuar një komision dhe thonë, ky prokurori bën dhe ky gjyqtari nuk bën. Që është konflikt interesi në i farë. Jo, kjo nuk është konflikt interesi, kjo është, po ta them, po që se më lejon, është katastrofë. Sepse nuk do të ketë gjyqtar
që t'i bëjnë numra atyre prokurorëve, të cilët mund ta kenë drejt, mund ta kenë dhe gabim, por nuk do të ketë gjyqtar që t'i thonë atyre e priti çik se kjo vendimarrja jote është e gabuar. E kuptova. Sepse ata do të nisen, do të emërohen, do të bëjnë gjithçka në virgjilje të vendimarrjes atyre tre njerëzve. Janë edhe çik më shumë ata, por këta të tre janë strukturë teknike, pra prokurorët dhe gjyqtarët emërojnë veten e vet. Dhe thonë, ti bën ose ti nuk bën, basi kanë kaluar filtrat ligjore, po e theksoj këtë. Kështu që për mendimin tim, kjo është antikap kushtetues, kjo është një gjë që e ka futur sot drejtsinë për hir të vërtetës në një siklet madhe dhe në e the thon thjesht kështu neve themi, mos traft lapsi. Sepse ti nuk arrin dot të marrësh atë që meriton. Nuk po duam dhe nuk kemi kërkuar kurrë që të përfitojmë për te asaj që është e drejtë. Të drejtën duhet ta kemi të garantuar. Dhe kjo ndodh, thoni ju, e gjitha pas të reformës, pra. Është ky zelli i mafias. Ja ta gjë dhe Romanon pastaj do ta lë në fund se këto që janë çështje teknike, Ila, po do të pyes dhe ty. Unë mundova që mos jem teknik. Jo, unë jam kisha vetë i përket asaj punës së Limionit. Po. Vajan, e kemi shqytur sovranitetin. Jo, jo, jo. Aqë më tepër që nuk e asnjë dyfek, në, edhe ata që ke janë ndryshur. Kështu që ti je pjesë e planeve strategjike, je pjesë e planeve të mëdha. Atëre ka drejtën të mbarojë historia. Po nuk e pranojnë dot që ne është pjesë politike që drejtësi sovranitetin. Jo, jo, e ke shitur, je futur në NATO, është pjesë politike kjo. Jo drejtësi, nga ana patriotike janë dakord, kemi shitur, kemi partnerë një në tjetër, po rrim artistë ndot, po jo lehtë ndërtimit se lanë. Po pra, shumë, në momentin që po je pjesë e korridorëve të katërt jugor të NATO. Po jo, nuk është ashtu, ti e di shumë mirë se është. Limioni është një ndër portet më të mira që kemi ne, sepse të tjerat kanë probleme. Në rast të luftë të dërë qoftë, territori i Republikës Shqipërisë ashtu ashtu sikurse ashtu si kurse NATO ka dalë kundra qeverisë për sa i përket portit të Durrësit. Sepse thot, zhvendosja e tij në Porto Romano mua më krijon probleme. Plotësisht dakord. Në zbardhimin e tij, vetëm te porti i Limionit. Legjitime thot, çeku këtë. Po pra, legjitime po. Legjitime je deri në një farë mase Miami, sidomos në fushën e mbrojtjes. Çka ata këtu më? Po pra, po nuk patjetër ata thot, ylli thot që dakord. Ideja juaj që unë nuk jam dakord për shkak të sovranitetit, po ideja juaj është saktë deri ke qeveria. Gjykata s'kan çfarë. Çfarë ka gjykata? Është vendimarrja e qeverisë ajo që ka politikën e jashtë. Po është rutinë, pa lidhje. Gjithë politikat që e vendos këtë gjë. Gjykata s'ka punë që e vendos këtë gjë. Është mirë, për tek rast. Asnjë vend i NATO-s nuk ka një gjykatë në vend të NATO-s që të thotë shikoj, mos e prek të territorin tu se do ja lëm NATO-s. Harroje. Nuk funksionon kështu më. Nuk e të gjykata në nivel drejtësie. Qeveria po, thot. Jo, çështje tjetër, dashur. Qeveria vetë ka politikën. Gjykata jo. Nëse NATO si duhet, ku të plasi lufta, i duhet territori i Republikës Shqipërisë, nuk ka më publike private, territori nuk gjithë siç është. Me porte pa porte, me limion pa limion, vjen në dispozicion të ushtrisë, jemi në luftë. Rumana. Histori tjetër ajo. Po në kohë paqe, çfarë ndihmojmë leje Greqisë ne edhe Italisë vendeve fqinje që më fal, të zhvillojmë territorin ndon po jo do thonë ato se kanë konkurrencë. Po janë që ashtu se. Po janë burë amerikanë, amerikanët janë ato më hutë. Po çështja është aty nuk ka filma pastaj, sepse e kanë ata ai një komandant lufte që del çdo ditë në zyrë me plan e lufte etj etj. Nuk e ka zgjidhur mirë për amerikanë, se ka shkuaj ka kompromentuar gjykatën. Ndërkohë që mund të thosh dhe Ramës, mos e prek. Romano. Për shembull. Apo jepet drejtësi problematikat për te klientëve, t'i lëm klientët më njatë. Jo, nësë si keni prekur. Në gjykatat, jo nuk i kemi prekur, po e them se po flasim parimisht pra, për drejtsinë që marrin gjithë qytetarët. Shikom, gjithë po e prisnin krijimin e një prokurorie dhe gjykatet posaçme, në cila do mendonim që do të çonte drejtsinë në një nivel tjetër. Por jo, duke menduar që do të kishim një regres. Unë për veten time e konsideroj situatën e sotme në drejtësi e shikoj një regres nga që ishim më përpara. Pra nuk kemi një progres, mund të kemi në opinion, mund të kemi një luftë të ashpër kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Po edhe kjo pjesa e pandëshkueshmërisë mua më duket kështu si ajo prallla e atij librit të famshëm 1001 prallat. Çështja e pandëshkueshmërisë nuk ka qenë ndonjë që s'ka patur pandëshkueshmëri, nuk ka patur çështje të kallëzuara, sepse duhet të ketë një çështje në mënyrë që të ketë edhe më pas edhe ndryshkim. Por gjithsesi, domethënë, nëse do ta marrim ndëshkueshmërinë ose pandëshkueshmërinë në këtë lloj forme siç po bëhet, më besoni që është një regres jashtëzakonisht shumë i madh.
Kur them që e prisnim SPAK-un ose prokurorinë dhe gjykatën e posaçme, ishin të gjithë juristët flisnin me superlativa, do të rritej cilësia e hetimit, do të rritej cilësia e gjykimit, gjithçka do të bëhej në atë lloj forme që do të ishte garancia më e madhe për sa i përket drejtave njerëzit. Pra, një procesi të rregullt gjyqësor. Ne sot jemi dëshmitar që jo vetëm ne, po shumë juristë janë dëshmitarë që gjykatat jo vetëm që nuk i garantojnë më këto të drejtat e njeriut dhe procesin e rregullt ligjor, po për tepër e shkelin. Po pse ndodh kjo? Po pse ndodh kjo tash? Duhet të pyesim ata se nuk na nuk ta takon neve, por ne në mendimin tonë kemi dhe e themi. Jo, dua të kuptoj. Nëse gjyqtari, është e përgjithshme që duke bërë një goditje masive, në fakt. Duke bërë një goditje masive, duke zgjeruar sa më shumë atë, duket sikur në të vërtetë po bëjnë punën. Jo, tani ne nuk mund të themi dot që ata s'po bëjnë punën. Pa. Të paktën me qëse po flasim për SPAK-un, edhe duket sigur e gjithë prokuroria, e gjithë gjykata, është trupa e njësoj. Vetëm SPAK-u. Po ne po flasim për SPAK-un, bëj një punë dhe bëj një punë të mërfillt. Unë do ta bëj pak me shembull me qëse e kemi filluar shumë herët punën tonë. Ka pasur një marsh gabimi në sistemin e drejtësisë për gjatë gjithë kohërave që shkonte 2 deri në 3%. Pra, në 10 të pandehur, po themi neve, 2 mund ta kishin akuzën gabim, mund të ishin të pafajshëm, apo ku diun se çfarë, dhe pjesa tjetër ishte korrekte. Unë kam konstatuar që sot është pa frikë 30%. 30%? Po, dhe kjo nga nuk është më gabim. Kjo nuk është më gabim. Qëfar konsiderohet 30% sepse, marxi gabimit konsiderohet 30% që në 10 pandeur, që në SPAK përgjithsisht nuk ka çështje pa 10 pandeur, 3 jenë kotë. Dhe kjo është bërë frym. Dhe kur ti flet jashtë koridoreve me prokurorët ose me kolegët, të cilët mund të kenë çështje të njëjta ose çështje të kundërta, që gjithë thonë, po më pse e kanë këtë frym? Pse është kjo historia? Unë besoj që bëhet për të thënë që ne po e godasim krimin, po e luftojmë krimin, korrupsionin, po sepse atje nuk ka vetëm çështje korrupsioni, atje ka edhe çështje organizuar. Çështja e korrupsionit pastaj po të tregoj unë detaje për këto rastet e kryetarëve të bashkisë së fundmi. Për mua janë skandaloze. Me thënë, një kryetar bashkie nuk mund të arrestosh dot se këshilli bashkiak merr një vendim dhe ndërkohë ti i thua atit, pse nuk e bërë publikimin në sistemin e Albania. Kjo mund të jetë një gabim. Kjo mund të jetë edhe një fajbër, nuk është vepër penale. Kemi atje çështje që merret SPAK-u me çështje për njerëz që japin borxh njëri tjetrit. Mje borxh, t'ia borxh dhe ndërkohë i konsiderojnë si vepra penale në fushën e ushtrimit të aktivitetit bankar pa licencë. Okay. Më thënë, janë raste se nuk dua ta bëj kështu jo, dakord, bisedet e shumë vogë, edhe por këto marim, janë raste që ne edhe themi që është rritur marzhi i gabimit, që kur ky marzh gabimi bëhet kaq i madh, pastaj ti e kupton që është me dashje. Ata janë prokuror taft, nuk janë prokuror taft. Ata gjykatës atje janë zgjedhur, gjykatës taft nuk janë të paft. Çdo gjë e bëjnë me dije. E bëjnë në presionin e, ku diun, e strukturave që kanë udhëhequr gjithë reformën. E bëjnë në presionin e prokurorëve apo këtë, pyes, këtë unë nuk mund ditë ta them. Po kjo është e vërtetë dhe ndodh okay. Për ditë atje. Se ju jeni avokate dhe sigurisht me këto haseni për ditë në punën tuaj. Po Hila, pse ndodh kjo? Për shkak të gjithë këtij presionit të madh që ka edhe nga qytetarët, nëse je dakord. Po e marrim se, që ju jeni treta di këtu dhe të tre jeni. Jo, këtu janë tre juristë, tre avokatë që kanë marzhin e fitores ose të humbjes 50%, dhe? Që që minimali. Ne nuk shkojmë gjithë me marzhin fitore. Jo, janë duke në përgjithësi rezultati e 50% fitore. Ka arruar manjani fitore, fare. Ne kemi vetë në ankimit, dhe? Po jo, me gjitha të kjo presioni pra që vjen nga poshtë, nga qytetarët, nga ndërkomtarët, nga politika. Që, pra e bën që... Pavarësisht avokatit që tha që drejtësia më përpara ka funksionuar, duhet themi që drejtësia më përpara ka pasur pak najsira të mbaja. Jo, fola për shumë kohë përpara, më falë, mos më kishë kuptohë, fola për vitet 90 e poshtë. Po pra. Ato e quita mash gëbimi. Jo, mas viteve 95-96. E, ta saksoj. Mas viteve 95-96 këtu u bë katraur. Nuk po them atë, nuk e kisha te kjo falcet në prerë. Jo, jam duke, un po flas për mbas viteve 90, domethënë. Ka pasur problematika të veta, kjo është parë edhe tek fryma tek njerëzit. A do ketë pak në njësi patjetër, është ajo që tham, 50% fitojnë, 50% humbin. Kështu që ata që humbasin natyrisht ja hedhin fajin drejtësisë, gjykatësit, avokatit pa aft, prokurorit etj. Por unë mendoj që për opinionin publik, në këtë moment, drejtësia është në rrugën e funksionimit. A ka vërejtje?
patjetër që ka vërejtje, a ka probleme strukturore, mendoj që duhet të ketë, sepse është një godin e cila po formësohet. 8 vjetë, tha Ylli, unë di që në eficiencë të plot spaku, ose kjo është futur 3 vjetë e fundit, që se u kryua heroja kontare e hetimit. Mirë, se po flasim dhe për gjykatat e tjera, që u kompletua dhe më duke se s'është kompletuar akoma me njerët. Me gjitha dhe, po flasim, mos harrojmë që spaku ka shumë paku, nuk e di, 20-30 prokuror ka, ndërkohë që kemi prokurorin e përgjithshme, e cila ka me qindra prokuror, dhe nuk i ndihet zëri. Po nuk kanë struktura hetimi ato, janë jashtë ligjit. Okay. Në kuptimin hetimor, ata nuk kanë lidhje fare me hetimin, fare, nuk gatrohen dot. Por më tepër në SPAK ata nuk kanë as vendimarrje. SPAKu është si një prokurori e përgjithshme brenda vetes, edhe drejtuesi i SPAKut është që sot është Altin Dumani, ai nuk ka urdhra dhe komanda nga prokurori i përgjithshëm. Asnjë prokuror. Jo, nuk fola që ata po ndryhyn njëri tjetrin, po themi që nuk po ndihet. Po nuk bën hetime ata. Prokuroria zakonisht thotë nuk ndihet në raport me SPAKun. Jo, sa prokurori përgjithshme, prandaj edhe e kisë. Prokuroria zakonisht. Prokuroria zakonisht. Ishte lapsus prokuroria përgjithshme. Prokuroria zakonisht nuk ndihet në krahasim me SPAK. A ka ndryshime? Me thonë të drejtën, unë nuk kam qenë deri tash as më përpara të kem qenë objekti drejtësisë, po kam pasur vetëm një çështje me Ministrinë e Jashtme për largimin nga puna, dhe me thënë të drejtën, dhe këtu është për publikisht, ka qenë ai Gjingjoni që mua më ka dhënë të drejtën pavarësisht se kishte presion nga Ministria për mos më dhënë të drejtën, për mos më dhënë fitoren, le të themi. Kështu që a ka pasur probleme? Fryma opinioni është që ka pasur probleme. A ka ndryshime? Shiko, unë mendoj që ajo që njerëzit po kuptojnë është goditja e zyrtarëve të lartë, ajo i kënaq, përveç shfaqjes së publikut që neve duam edhe një çik cirk në këtë mes, por janë. Ne jemi të vetëdijshëm që korrupsioni i madh bëhet në ministri e përpjet, dhe goditja e këtyre figurave pa dyshim që e ka hedhur opinionin publik në krahun e SPAKut edhe të drejtësisë, po të SPAKut më tepër se SPAKu është ai që po merrem ai që krijon lajmin që tha Manjani. Kështu që të vihesh kundra kësaj reforme është pak e vështirë, sidomos për shtytë e opinionit publik, me neve e dim që opinionit publik... Po nuk bëjtë mirë, po për Manjani, ne nuk tha njemi kundra. Nuk ka problem dhe të shprejmë do një kritik nëse... Ose të shprejmë do një kritik. Ka probleme, dhe unë them që kjo është një drejtësi e re që duhet strukturuar, a duhet ndërhyrë. Unë do të them vetëm një gjë që me qëse ma lejuat që edhe ta personalizoj pak. Kemi pasur një proces për uniformat e policisë. Dhe po ju them që atje organi prokurorisë nuk po dua të them prokurori. Organi prokurorisë nuk ishte në gjendje të artikulonte se për çfarë i akuzonte ato tre gratë. Nuk ishte në gjendje të thoshte se kush ishte gabimi atyre. Dhe megjithatë, ato tre gratë u dënuan shkallëpar, u dënuan apel dhe ngjelën të dënuar edhe pse nuk ishin bërë asnjë gjë. S'ka lidhje me mua. Ka lidhje me faktin që po nëse unë ju jap juve vendimin, prokurori dhe gjykatësi do duhet ketë si që ka bërë erë laktu me viza, duhet thotë, kjo është pjesë e akuzës e jotja. Kjo është detyrim kushtetus, pra ti duhet vishtë më thuash mua, unë ty të akuzoj se këtë telefonin e mori që këtu e vure këtu. Nëse ke apo jo prova, kjo është komplet një gjë tjetër, aman, kjo është një fakt penal që duhet të thuet, kur nuk është thënë në njerë. Kjo e vret opinionin, sepse ata nuk janë tre njerë si dënua, nuk do asnjë gjë. Përveç së opinionit, vret edhe produktin. Sepse ti nuk je në gjendje të kuptosh. Po përballesh me faktin penal apo me provat. Duhet patjetër një njeriu t'i thuash ke bërë këtë gjë. Provat janë aftë. Pra është një vendimarrje. Ju thoni ke, unë them s'ka, tjetri thotë ke shumë, është komplet një gjë tjetër, është në vlerësim individual. Aman ajo që është kushtetuese, është procedurale, është fakti penal. Që ti një njeriu do t'i thuash këtë gotën e ke marrë që këtu dhe e ke vënë. Nëse nuk e thua dot këtë, unë nuk them që është gabim, sepse kjo bëhet me dashje, s'ka gabim që ta bëj njeriu. Tani a duhet ta përgjithsojmë këtë qendrimin tim? Absolutisht jo. Por rastet sipas mendimit tim janë shumë të mëdha që avokatu më flas në bazë të opinionit që perceptoj nga njerëzit. Po se rastet nuk i di. Nuk futem në holsi teknike apo profesionale. Edhe unë e kalova të diskutojmë për ekonominë. Jo, dakord, diskutojmë për ekonominë. Vetëm se ka një problem. Çfarë më janë, çfarë problemi? Domethënë, pyetja është si shërbejnë interesit publik, se opinioni është opinion, po interesit publik, duke vazhduar me logjikën, si që hape edhe ti në fillim, me logjikën e kohës për ndëshkim, apo ndëshkim për ndëshkim, që të kënaqet populli, apo drejtësi. Ndëshkim në përmjet drejtësis.
Kjo pjesë mungon. Pra me fakte, me prova, me një dosje të kopësitur. Po pra fakte, prova, ka një pasojë interesi publik në çështjen fjalë. E dini çka ka bërë ky shtet? Ka dënuar ndër të tjera, po them, specialiste par excellence të prokurimeve publike në Mirë, shtet. Mirë, shtet, nuk i dim çështjet. Po, sot sfirmosin ata. Për shkak të atyre dënimeve. Sfirmos administrata, po thuan, tërsi, se ka frikë. Mu mungon një shërbim. Nuk është i bindur që të thotë që ato bën këtë gabim dhe prandaj shkuan atje. Ashtu është normale. Do të shkojmë këtu se bëj se po e bëra këtë ato shkojnë atje. Ndërkohë që mendoj që prodhon një firmë në Brazil pse rumunët e kthejnë pakën. Tani çështja është që në këtë gjë është vërtet e domosdoshme nevoja për drejtësi dhe nevoja për drejtësi nuk e kërkon dot te spaku. Spaku është prokuror në fund ditës, special apo jo, është prokuror. Është përballë avokatit. Është gjykata që e ndan, dhe nëse gjykata merr pozicione më ekstreme se sa vetë roli gjykatës, këtu jemi në një impas shumë të madh. Patjetër që ka nevojë për ndërhyrje këtu. Tu kemi të bëjmë me brumin, me gjën. Patjetër që duhet ndërhyrje. Gjykata duhet vendos në pozicionin e utër, në pozicion arbitri. Nuk mund të thotë gjykatë si bëj kështu ti, se ke hetu mjë ndroj akuzët. Që më thonë kjo? Do gjykosh për atë sa të ka sjellë. Ky është parimi, ky është principi. Dakord. Mi këtu jemi të konstatimi. Ka limite gjëja. Sepse ti nisesh me hesh vetat dhe le sytë. Ky nuk është sistem drejtësie më, ky është sistem ndëshkimi. Ka një problem tjetër që duhet ta sjellim. Okej, thuaj që t'ja fjalën Romanos. Të kërkoj ndjesë Romano, po. Po duhet ta sjellim sepse është vërtet në interes. Kërkoj tre ndjesë. Okej, e les. Po shon. Ja. Në fund, domethënë për të thënë idenë që pse ndizet turma edhe si funksionon gjëja. Shumë nga gjëra dhe kjo është fati, kjo është gjëja më e poshtë që po ndodh. Dosjet hetimore i ka media përpara avokatit. I ka nuk kam gjë me media. Si do kjo? Që i ka, jo e kuptoj, unë e kuptoj, e kemi diskutuar këtu në emision disa herë. Kjo është klimën e presionit. Dalja e dosjeve që bëhen. Dalja e dosjeve në media. Drejtori i IRSH-s. Po. Kemi diskutuar, më duket, bashkë kemi qenë. U kubuje, u bë kontroll banesë dhe u gjetën piktura. Gjithas ne morëm vesh sa kishin në shtëpi. Po, kjo nuk është normale. Çan duhet të çojmë në shtëpi. Ka rastin e Benametit me disa. Po, gjithë të tjerë, vibratorët aty tjetër të thotë tash. Tani gjithë, po pra po, sepse niset si gallat, por në fakt kjo niset për të krijuar një për të nxitur popullin, për të nxitur turmën dhe për të thënë, shikoni, vini vetëm pozitën e gjyqtarit tani. A ka gjyqtar në botë që ti dal përballë turmës? Nuk ka. Dhe kjo është presion. I hapur. Është i qëllimshëm, patjetër që po. Bëhet për të organizuar, për të ndërtuar përveç instrumenteve legale që thamë drejtë Leka, janë edhe këto instrumente që përdoren, për fat keq përdoren. Mirë, turmën s'po e gjykoj manjan. Popullin se janë të etur për interesin publik, nuk është turma, interesi publik është drejtësia. Sipas rregullave, sipas parimeve, sipas provave, sipas asaj që po bisedonim, sipas ligjeve të shkruara, sipas faktit penal, nuk është vetëm ai rast, është e përditshme. Që nuk e bën, nuk ta thon më ti tani. Nuk thon çka kam bërë më, më thon çka kam bërë më burri thot. Po un për shembull, megjithse nuk zgjidhet brenda sistemit kjo manjan tani. Po pra, po ndërkohë do të shkojmë në një shkallë më lartë ato që do të shkojmë në një shkallë më lartë. Do të bëjnë dot më lartë. Un planojam për krahasin ndërhyrjes, duhet ndërhyrje, patjetër parlamenti do të. Me sa ty do dalim se si zgjidhet pastaj se deri është katastrofë. Në momentin e jemi të konstatimit. Është katastrofë. Avokat, ndjesur. Jo, tash se e humba dhe un. Po. Fillin. Se çfarë po thonim. Jo, e humba se duhet të jepja fjalën, po pastaj kujtova që kam Romanon. E di që nuk mërzitesh Romanon. Shiko, ka një problem shumë të madh këtu që ka tani e 2 vjet që po luftohet shumë fort inteligjenca. E kujt? Publike. Që do të thotë që pa diskutim nga hetimi. Pra, po hapen çështje, mjafton një artikull në gazetë dhe të nesëm nuk ke një regjistrim procedimi penal me një hershëm. Krijohet dyshimi i madh. Krijohet dyshimi i madh që ka subjekte drejtues të institucioneve të cilët po bëjnë kërdim. Ndërkohë që nuk është kështu, është komplet tjetër gjë. Fillojnë hetimet, mbledhin disa dokumenta, i paraqesin gjykatë dhe të kërkojnë një mas sigurimi. Të menjëhershme.
flasim rastin e korrupsionit, se nëse flasim rastin e krimit organizuar. Kjo është tjetër histori. Është tjetër gjë. Po. Njësoj është. Por dakord, nuk po e ngrej sepse është një drejtim tjetër, no. Por sidoqoftë tjetër. Ti vendos përpara gjykatës një intelektual, disa intelektual, shkencëtar. Dhe i kërkon gjykatës që shikoj se janë shumë të rrezikshëm këta. Çfarë janë të rrezikshëm intelektualët? Janë të rrezikshëm për shoqërinë. Kjo intelektual në rastin konkret. Kesa të duash. Kesa të duash, më. Mos ti marr me emër, po kur flasim për intelektual, flasim për intelektual. Të gjithë rastet, ja. Të lutem, fal. Nëse ka ardhur korrupsion, të gjithë rastet e kryetarëve të bashkisë që akuzohen për shpërdorim detyrë. Tash, po të marr rastin e kryetarit të bashkisë Lushnjës është alarmant fare. Është alarmante fare çështja, se si është ndërtuar, se si është bërë çështja, se si është sjellë. Do të thotë se si marrë gjykata tani. Dhe më pas, më ka bërë dhe më pas ta sjellësh për kaluar unë kishin hedhur. Ti vendosesh në burg, çe ka për pemë. Po, Erla. Po thjesht ato kishin në letra këtu. Shikoj, me avokatët e kemi problem sepse nga që kemi kaq shumë të ngarkuar. Jo, jemi kaq shumë ngarkuar saqë nuk kemi ku të shprehemi tjetër. Se në gjykat, të lë gjykata të flasësh, po. Ja prandaj kemi këtë hapësirë këtu. Jo, nuk është se. Kështu që ti ke përpara intelektual, që në fund të ditës intelektuali, nëse ka rrezikshmëri, ka për sistemin. Në punës publike. Po thjesht në punësit publik. Hiqe nga sistemi, më zotrik. Moj zonj, hiqe nga sistemi. Kjo është e gjitha, po jo që nga sistemi, ai nuk është më i rrezikshëm për sistemin. Po aman nuk është i rrezikshëm për shoqërinë. Mirë, po nëse ka bërë korrupsion, dakor, pra do ta largojmë nga sistemi dhe do jetojmë, pra mos e merr. Shika, tash, nëse do, më do ta largosh nga sistemi, po patjetër sepse ka një frymë ligji. Ka një frymë ligji Erla. Ka një frymë ligji. Jemi të gjithë dakord për burg. Jemi ka një frymë ligji, sepse është gjithajë gjykata aty në Strasburg që kanë zgjidhur gjithë ato vendime dhe që thotë që masa ekstreme më e rënda ajo e arrestit në burg duhet jepet vetëm kur të gjitha masat e tjera janë të papërshtatshme. Tash për çfarë nuk janë të përshtatshme? Për këtë është gjykatë me vëlezim. Për çfarë nuk janë të përshtatshme masat e tjera për punësit publik, të cilët po akuzohen, vazhdojnë akoma akuzohen vetëm me dyshime, se në fund fare pa diskutim që ato dyshime do të përkthehen në prova dhe do të drejtohen gjykatës, por duhet të jetë gjykata ajo që do të vendosë. Ne kemi 2-3 standarde të kësaj natyre që po ndiqen për ministra apo ish ministra. Po jo të gjithashtu do t'i barazojmë ti mbushim gjysmën e burgjeve vetëm me nën punës publik dhe me intelektual. Kështu që mira në publik se bën çot. Mirë. Tani deri këtu jemi te konstatimi manja. Shiko, është shumë e tmerrshme që mendimi shkencor, ta bësh vepër penale. Është shumë e tmerrshme që një çështje civile ta marrësh dhe ta bësh penale. Të ikën të luan te belegu kokës, të fyet inteligjenca, të fyet gjithçka. Ka ndodhur edhe kjo. Ka civile të ndodhi për ditë. Për një në përgjithësi në botë për këta që janë për korrupsion, sidomos në procesin e hetimit nuk i mban në burg. Po edhe nëse i dënon, ti ke leverdi që të futet në burg ai të paguash ato para të tjera që ta mbash brenda. Sigurisht në paguaj. Po nuk është vetëm ajo më ndërua. Shiko, unë do të marr. Janë futur, pyetim fal. Janë futur po lexoj disa vendime të gjykatave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ora është kaq e thjeshtë atje, do të thënë që për çdo lloj rasti, ora flasim edhe për njerëz që janë me nivel të lartë kriminaliteti, që thjesht paguaj një garanci pasurore dhe qëndrojnë në shtëpi. Domethënë nuk e di, domethënë ai vend i cili ka investuar për reformën e drejtësisë në Shqipëri, unë nuk e di pse nuk ka përcjellë të njëjtën frym. Kam idenë që është më tepër prekja personale. Domethënë nuk e perceptoj dot që mund të ketë ardhur ai vend dhe të thotë se shiko, nuk do bësh ti siç e kam unë drejtsinë time sepse prezumohet, jo prezumohet, po është drejtësia më e mirë. Në fakt në planetin tonë se vetëm këtë njohim që ka njerëz, se nuk e dim ka këtë tjerët, por në rastin tonë domethënë ti e përcjell fryma ndryshe, jo, nuk e konceptoj dot këtë lloj gjë. Domthon varet se si ja prezanton aty, pastaj mos haro që është ajo prekja personale që kemi neve që është knajsia e turmave, është buga dhe cirk. Kjo është problemi. Për t'i futur drejtësia nuk ka lidhje me turmën. Buga dhe cirk, pa tjetër që ka lidhje me turmën. Po s'ka lidhje me turmën, ose më sakt nuk duhet të ketë lidhje me turmën. Se për atë je zgjedhur që je një gjyqtar që je elitar. Je një gjyqtar që je elitar. Po, kam parë edhe gjyqtarë dhe gjyqtare në atë gjykatë që kanë kundërshtuar me forcë prokurorin. E kanë kundërshtuar me forcë prokurorin. I kanë parë ato gjyqtarë dhe ato prokurorë. Po kur vjen puna, ata janë pak. Dhe sa shkon çështja?
në një shkallë më të lartë, kputen me një herë vendimi i tyre. Apeli është bërë problem. Dhe çfarë do bëjnë ata gjyqtarë? Kjo është fryma. Çfarë do bëjnë? Nuk kanë çfarë të bëjnë, do të përpunojnë vetëm do të binden sistemin. Tim, një gjykatës nuk mund të jesh gjykatës nëse nuk je mbi 40 vjeç, nuk ke kalamaj, nuk ke çfarë. Dhe nuk e bërt avokatin. Jo, nuk e bërt avokatin. Jo, jo, patjetër, patjetër. Patjetër, duhet i kesh këto. Nuk ti shikon njërin që ka bërë një aksident. Ndryshe e gjykon kur ke kalamaj, ndryshe e gjykon kur s'ke kalamaj. Janë që të gjitha gjykimin e njerëzve është ai. Ta kalon ligjin, ti kalon majtas, djathas, e kalon si të duash ligjin. Atë që ta futësh tjetrin burr. Po ka dashi se po bëj un avokatin e djallit. Po që pun këti fund të ambash Ilir Begjen buk? Ilir Begjen do fa, unë para qitëm. Që pun këti të ambash, më fa, Sali Berisha në buk? Sali Berisha, edhe të anzirë është jashtë kufive do të futet brënda, se ka qërta, Sali u mund të dojtë të dënohet për vrasës, po jo për hajdut. Më këtonë, janë ca gjire që ti kalon, e kalon atë se qëfar është pritshmëria nda i personit. Nuk po flasë për të tjerë, se ndoshtë atë duhet pare dhe në holësi. Po? Dhe kjo është detyrë. Po. Të ju do vi avokatët, pas ma njanit. Tjetë neutrale, pra, mos kjetë rol aktiv mbi gjënë. Qëfëse gjykatë... Dhe tek pjesa që nuk i takon. Të një pjesë, pa tjetër të pjesën... Se ka një pjesë që i takon. Dakord, por, jo, jo, në sonë e gjyqet është gjyqtari është zoti që është dhe bimë dakord. Jo, jo, më një shë thoshte një shokë ujnë prokuror, po t'i futësh, thoshte, gjykatit në test psikik, gjysma nuk janë në paratë. Nuk e dim të një me gjysma në shu, po... Jo, jo. Një më një, se ka dhe situatat rënduara, po qështja është që... Gjysma si janë paratë pun, hila. Nuk e përgjysojmë do. Oke. Realisht. Por realisht, kjo gjë mungon, e përsëriste gjë, që ku është pik gjykata, është pik për të kufizu pushtetin, për të kufizu shtetin. Kjo është qëllimi gjykatas. T'ja për drejtësi, sigurisht. Shkon më përtej se sa shteti, edhe më përtej se sa akuzë. Da një qonin togat e kuqe, pikpik se ishin më majtë as jepnin dhe... Po pra, nuk ishin anën e shtetit, nuk ishin anën e fuqishme. Kjo është një gjë që, pra, ti më... është realisht problem, kështë problemi që përndonë. Plotësisht dakord, dhe nëse mund që shtohem dhe unë ju të treve, thjesht për të në dy fjali, edhe unë kam ti me motor avokate, që punon në Itali, në njep sistemin atje, dhe punon dhe këtu dhe më thotë gjithmonë mos pa çhalle me drejtësinë se nuk do di si të të ndihmoj. Për shkak të asaj që ndonë. Jo këtu, se në Itali e di ajo funksionon ndryshe. Tani avokat, zoti Leka. Jemi të konstatimi, okej, të këto problematika që i ka krijuar në basë e reforma, presioni që gjithë ne kemi edhe pritshmërit ndaj institucioneve drejtësisë. Po si zgjidhet? A ka një zgjidhje kjo situatë krijuar? Shiko, zgjidhje, nga pikpam e ligjore, zgjidhja është. Po të thuash, po të ndjekësh linjën ligjore. Pra, po të flasësh me i prokuror, me i gjyqtare, i thotë, dakord, unë e kam gabim, ti do shko në kohë. Edhe po të flasësh dhe me gjykatësin e apelit, i thotë, dakord, unë e dhash gabim, po ti shko në kohë. Po kjo është problemi që njerëzit që janë atje, të paktën me atë që të regojnë në vendimarje, nuk e disë me atë që flasin jashtë zyrave të gjykatës. Po me atje ku janë, thonë, a më kaloj e këtë qështje, më kaloj e këtë qështje, më kaloj e këtë qështje, dhe tani qështjet e kaluara kështu janë aq të shumta, sa i është bërë dhe atyre rutinë. Pa tjetër që duhet këtë një filtr të mirë fillt për këtë gjë. Filtri është gjithmonë gjykata lartë, gjykata kushtetuese. Që edhe kjo për rastin, për mirë apo për keq nuk ka funksionuar, sepse ne kemi pasur shumë raste të vendimeve gjyqësore penale apo civileve që kanë shkuar në gjykatat e Strasburgut dhe i është dhënë drejtë. Dhe konstatohet haptazi që ka shkelje të rënda të këtyre lirive dhe drejtave themelore të njeriut që kanë lidhe me mbrojtjen, me ndërtimin e akuzës, me rëndimin e pozitave, etjere, etjere. Dhe kjo fillon qështë me masën e sigurimit. Dhe më thënë, se këtu e diskutumi që ka të masën e sigurimit. Pa, shpeshe kemi diskutuar. Shpeshe kemi diskutuar. Ka një frym që duke mbajtur një njëri në burg, gjykatësi konsiderohet i pa korruptuar. Në qofë se nëzirë, thua, dhe më sa jenë zori kriminelit. Në thonjë za, në të vërtet nuk ka gjykatësi jenë zirë kriminelit. Nuk ka. Fare. Gjykatësit mundohen që të zbatojnë sa më mirë ligjin, po kur nuk kanë një ngacmim nga jashtë. Ngacmimi nga jashtë mund tjetë media, mund tjesh opinioni, mund tjetë rasti me zhurma, po ku dhënë se qarë. Gjdo kryetar bashkije, që ta bëjmë të kuptushme, gjdo kryetar bashkije, nëse akuzohet për shpërdorim detyre, nuk ka asë një arsye pëse tjetë në burgë. Burg, nuk ka fare. Në qofë se do të akuzosh për korupcion, kjo është një gjë tjetër në banë diskutim. Nëse a i mundet që të rinë një mas tjetër apo jo. Ke plot prokuror dhe gjyqtar që kanë kryer vepra penale në detyrë që i mbajnë burë.
prokurori dhe gjyqtari do të duhet të shkojnë në burg kur gjykata të flasin në mënyrë përfundimtare. Pra kur ti thot ti je fajtor, atëherë çon në burg. Sepse ai gjyqtari atje në burg në dhomën përballë duhet të ketë 3-4 njerëz që i ka futur vetë në burg. Edhe në dhomën tjetër po ashtu, dhe prokurori po ashtu. Dhe kjo është shumë e rëndë. Për sistemi nuk është puna për individin. Çdo njeri tjetër, një prokuror po të dëgjoj mua thot, ai ka bërë vepër penale. Natyrisht që ai po mos kishte bërë një vepër penale sipas prokurorisë, ai nuk do të ishte në proces. Problemi është që ti edhe pse ke bërë një vepër penale, ligji jon, kodi i procedurës penale ka vendosur rregulla fikse se kur janë rastet që të merret sigurimi, ajo masa e sigurimit dhe pastaj edhe nëse këto tre rastet që duhet të merret masa e sigurimit, kur të shkosh tek arresti në burg është fundi. Pra, një radh parti duhet kesh të bërë diçka të provuar në një farë mënyre dhe duhet që ti të mos kesh mundësi të prishësh provat, mos kesh mundësi të largohesh, që gjykatësit të mendojnë për të caktuar një masë sigurimi dhe pastaj nëse ata mendojnë dhe i plotëson këto kriteret, do mendojnë, a duhet detyrim për paraqitje, a duhet po themi në garanci pasurore, apo duhet arrest shtëpie dhe në fund fare pastaj kur të gjitha këto kriteret duke i plotëson, thonë jo, ky njeriu valla nuk bën për këtë punë, ky duhet të shkojë në burg. Këtu që ne kjo nuk ndodh. Unë shumicën e gjyqtarëve njoh, diskutojmë edhe nëpër ato panelet tona të punës. Nuk ndodh. Ato janë rutinë, thotë më burg. Ama më burg s'është problem. E kërkoj prokurori, s'ke çati bëje. Dhe kjo ndodh dhe kjo nuk është e drejtë, nuk është drejtësi. Po ka një zgjidhje. Po thotë që ka. Po patjetër që po. Zgjidhja më e mirë njëherë është koha. Unë besoj që tani jemi në presionin më të madh të mundshëm. Unë them që drejtësia sot nga pikpamja e presionit, jo nga pikpamja e korrupsionit, se duhet të mos ta ngatrojmë. Më përpara thoshim janë shumë të korruptuar. Tani nuk është puna më që janë të korruptuar, nuk janë të korruptuar. Se presupozohet që kemi pastruar jo nga korrupsioni. Jo vetëm që presupozohet, po nuk ndodh. Janë në frikën e spionave, le të themi, kështu në gjuhën popullore, në frikën e vëzhgimit, në frikën e telefonave që janë. Është vështirë të korruptohen tani në këtë moment. Nuk është vështirë të korruptohesh, korruptohesh sekond. Janë në frikë. Okay. Janë në frikë, nuk është e vështirë të korruptohesh fare. Është shumë lehtë. Çfarë kemi dëgjuar tani për dosje për prokurorin gjykatës? Po nuk është masive, mund të ketë një limit. Korrupsioni na pikpamja që gjyqtarit marri para sot për mua është pothuajse drejt zhdukjes. Okay. Por kjo nuk bën drejtësi, nuk prodhon drejtësi ky fenomen. Drejtësi prodhon gjyqtari që thotë ti prokuror dhe ti avokat atje në gjyq jeni barabartë për rrëmje. Nëse ai nuk e thot kështu që dhe prokurori dhe avokati janë të barabartë, po jo se prokurori ma kërkoi dhe unë s'kam ç't bëj, atëherë gjyqtari duhet t'i dorëzojë çelçat. A do t'i dorëzoj apo jo çelçat? Do t'ia lëm kohës. Do t'ia lëm kohës, Rumana. Te zgjidhja jemi, ja? Pa diskutim, duhet të ndryshohet mentaliteti i gjyqtarëve. Edhe atyre që janë, se nuk është se janë gjyqtarë të këshin apo prokurorë të këshin, po pa diskutim. Qytetarëve poshtë. Po pa diskutim, shikoj. Nëse gjyqtari dhe prokurori do të kenë frikë opinionin, asnjëherë nuk do të prodhojnë produkt. Pra nuk do të japin, do të jenë shumë të ngurtë, po pa diskutim, gjithmonë flasim për drejtësinë. Do të jenë shumë të ngurtë në atë që bëjnë dhe atë që mendojnë. Idealja e procesit gjyqësor, flasim gjithmonë për persona të cilët nuk kanë rrezikshmërinë e lartë, nuk mund të ndikojnë dot. Shikoj, më qesharakja, le të them, është kur pretendohet që subjektet e hetimit mundet që të ndikojnë tek provat e tyre. Po si mund të ndikosh tek provat cilat janë dokumenta shtetërore? Ato janë të protokolluar, janë në dosje, janë në për arkiva, ndodhen në përzyrat e shtetit e tjera. Është e pamundur praktikisht që ti zhdukësh. Është e pamundur praktikisht që ti zhdukësh. Sepse nëse arrin që të zhdukësh një dokumentacion të tillë, ke bërë dopje fajn. Pra s'ke më nevojë që të thuash që shikoj se nuk e ke bërë këtë faj, po jo që ekzistojnë në 4-5 institucione të ndryshme. Letrat shkresa. Po pa diskutim, domethënë, edhe nëse mund të heqësh nga një institucion, ke ke institucioni tjetër. Po praktikisht nuk ekziston kjo. Mund të heqësh, nuk hiqe, nuk. Pra, domethënë është praktikisht është pamundur. Domethënë si mundet atëherë që institucioni, pra flasim gjithmonë gjykata dhe prokuroria, të pretendojnë dhe të thonë që ekziston dyshimi që mund të ndikojnë tek marrja e provës, tek vërtetësia e provës. Ore, tashi, po ti nuk mundesh dot që të bësh një interpretim të kësaj gjëje, domethënë kaq alarmant, domethënë. Dhe këtë rast që jo si rast i rast në çështje, po si rast në ligj, ligji ka rregulluar. Ligji thotë kur me vërtet kryetari bashkisë le të themi, është në punë dhe mundet që të prekë dosjen, ligji ka vendosur gjykatësit një dispozitë dhe i thotë, për 3 muaj atë do ta pezullosh në kjo detyrë derisa ti të mbarosh hetimin.
Pra ligjin e vetvete është i rregulluar, nuk është problem. Problemi është që zbatohet sot, sipas meje, në mënyrë të frikshme dhe të dhunshme. Të dhunshme. Nga kryesisht nga gjykatat, se ylli nuk e thot kot atë. Unë prokurori nuk e quaj fajtor. Prokurori për mua bën detyrën e vet, le t'ia fusi kot, unë kënaqem kur ia fut kot. Ti je problemin te gjykatat. Po patjetër se kur nëse prokurori ia fut kot, unë kënaqem. Kur kam një gjykatë të mirë, ja bëj edhe me kokë, kështu them, shikoj çfarë thot ky. Ndërkohë që është gjykatësi ai që duhet i thotë prokurorit ku je apo ku si je. Kemi 10 raste që ia thotë, ëh, po puna është që vetëm merr vendimin ndryshe. Si me vendime ndryshe, po, që ta kuptoj. Ja thot prokurorit, prokuror ka mundësi të më thuash se çfarë don të tregosh me këtë kërkesën për gjykim? Po. Edhe prokurori thotë e ke shkruajt me aty. Po. Edhe i përsërit prapë thotë, "Lutem, a mundet që të më ndash çfarë ka bërë filani, çfarë ka bërë filani, çfarë ka bërë filani?" Edhe ai prapë thotë, "E ke shkruajt me dosje." Këtu gjykatësi pas s'bën më asgjë. Kaq mbaron e gjitha dhe gjykatësi. Prova do kemi para shitjes. Mbanjam. Tani me që jemi tek si zgjidhet, pra çfarë duhet bërë? A mund ta bëj vetë sistemi këtë rregullim apo duhet në një ndërhyrje nga jashtë? Sistemi do bëj vetëm nëse do funksionojë. Duhet të lëm kohës pastaj. Sistemi do bëj vetëm nëse do funksionojë. Un jam shumë skeptik në gjykatat e larta, veçanërisht në gjykatat e lartë. Po deri diku edhe gjykata kushtetuese kam arsye plota për të qenë skeptik, sepse në fakt të gjithë klima e ndëshkim vjen nga lart. Dhe kjo është pak a shumë. Pra do të thonë gjykata e lart dum s'dum ne, shkon ke ata që i quajnë alat, ata thonë që krenohen që kemi pranuar 100% kërkesat e prokurorisë. A u vitezehen, ka marru sistemi. Okay. Dhe thonë gjithë ditën e gjithë natën, sistemi ka shku për shële. Në këtë kuptim, nuk kemi çfarë. Pra nuk pres vetë rregullim në këtë gjë. Okej. Okay. Kundërta është e vërtet, duhet ndërhyrje brutale. Me të njëjtin brutalitet që u ndërhy tek ajo që u quhet reformë. Absolutisht me të njëjtin brutalitet. Do ti këtë e prit nga politika. Për të pyetur avokatin për diçka. Nëse bëjmë dot, s'kam gjë ndonjë, as unë as ti. Ata që votojnë shkojnë në parlament, këtu kanë. Pa pse e diskutuam dhe pjesën e parë këtë të dhe politikës. Ndërhyrje brutale, absolutisht brutale, sepse këtu kemi të bëjmë me ekzistencën e rendit kushtetues okay. dhe një shoqërie të drejtë. Zoti Leka, avokat, tani e përmendi Manjani pak në nisjet e misionit edhe na shpëtoi se pastaj u morëm edhe me çështje të tjera. Përmendi rastin e gjykatës së apelit, që qytetari, kushdo qoftë, edhe një qytetar i thjeshtë shkon. Ja, shumë edhe ti kompleksohet, po më është drejtori i bashkisë Tiranë. Jo, nuk e kam tek rastet. Absolutisht, po e marrun atë kosto. Po marr edhe një qytetar. Rasti i drejtorit bashkisë Tiranës. Po marr edhe një qytetar i thjeshtë. Qysh se të ka paguar Envelia, e kupton? Është halli i madh me miletin. Po ku ma gjend, po nuk është ky rast. Bravo, okay, atë bashkohem. Ç'është po, si na din çështja? Po marr rastin e një qytetari të thjeshtë, më manja. Nuk ka rëndësi. Po kur ja bëj këtë. Kemi pse i vëmë emër. Do doja ta mbështes pak hyllin tek kjo pjesa e paraqitjes do vi edhe ke juja. Edhe është normale që apeli ta përkeqësoj. Atëre, ligjërisht është e ndaluar. Është e ndaluar. Ligjërisht është ndaluar. Është tjetër gjë justifikimi që bën gjykata e apelit kur thotë që un jam gjyqtari i hetimeve paraprake, që në të vërtetë nuk është. Gjyqtari i hetimeve paraprake është ai gjyqtari, ai që mund vendosin mbi prokurorin, është ai kur prokurori ka marrë një vendim për pushimin ose për dërgimin e çështjes në gjyq. Po. Në këto raste ka një gjykatës që quhet gjykatësi paraprak, ai mund vendosi për po ose për jo, kundra ose pro prokurorit. Këtë e kemi me ligj dhe ne nuk po diskutojmë këtë rast. Po, jo, ne po diskutojmë kur gjykata e shkallës parë të arreston, ti bën ankim si i arrestuar, jo prokurori, dhe gjykata e apelit thotë... Të futë në burg. Jo, në burg jeti, ndërkohë okay, gjatë. Okay, po të thotë, jo vetëm që u të futë në burg, po do të mbyllësh gojën dhe do të të akuzoj edhe më shumë se sa ti meriton. Në këtë fikë jemi, në këtë fazë. Po, ja, do të shpjegoj tash, pse ndodh kjo, Një ndër faktorët që ndodh kjo, nuk kam asnjë lloj dëshire ta përmend me emër gjyqtarin dhe zota përmend me emër gjyqtarin, por rasti është shumë publik. Një gjyqtar nuk është miratuar për të qenë gjyqtari i spakut, masi ka kaluar të gjitha hallkat ligjore, pra KLG-n, komisionet, vettingut, të gjitha, sepse i kanë thënë në një takim me ambasadorët në ambasadën angleze për ditëlindjen e mbretit të ftuar, i ke dhënë dorën e Rion Velis.
Po, në fakt, ju e kam lexuar në media këtë. Jo, kjo është faksibile, është botuar kjo. Jo, e kam lexuar në media këtë. Tani, a mund të thuash ti mua edhe gazetari? Ka ndërhyrje dhe ka të zhurmë për ta diskutuar këtë rast. Ai gjyqtari mund të mos ta meritoj, mund ta meritoj, kjo nuk ka rëndësi fare. Unë nuk po flas për gjyqtarin. Është si të shkosh në një dasëm, po thoni ju dhe i ke dhënë dorë. Jo, jo, dasëm, dasëm as edhe shkonti atje të kanë ftuar njerëz shumë të rëndësishëm. Ka qenë si me ambasadorin sovjetik dhe amerikan, kone rreshtit. Jo, se rast e kam të qartë avokat. Gjyqtari i kanë thënë që ti i do ta bësh gjyqtarin e Tiranës, ti je gjyqtari mirë, ti i meriton gjithçka, jo në spa kjo se i ke dhënë dorën Erion Vilis. Tani, që këtu unë kuptoj që procesi me qënë saj... Dhe janë dy rastet të tila. Jo, e kam dukruar se kjo... E mora këtë që ishte flagrante se i kanë nxjerrë dhe foton dhe i thonë, Biles, nga hetime të hapura u futëm në sistem në Google dhe aty gjetëm që ti i ke dhënë dorën Erion Vilis, nuk kanë si. Po, po, e kam tani, kur diskutohet që një gjyqtar të filloj punë në sistem, s'kishte lidhje fare me Erion Vilin as me një njeri tjetër. Të filloj punë sistem. Çfarë presim ne nga gjyqi që po i bëjmë drejtorëve të bashkisë në kuptimin e paragjykimit, ata mund të jenë fajtor, ata mund të marrin dhe pafajsi nesër, unë nuk po du t'i gjykoj ata, edhe pse janë pjesë e procesit. Nuk du fare ti. Unë po them, a ka një gjyqtar që të thotë ti meriton 5 nga 7 ose 0 nga 7, ha? Po ose them dhe në kuptimin, nga 7, ose edhe 7 nga 7, ndërkohë që ti nuk bësh dot gjyqtar, edhe pse i plotson gjithë kriteret që i ka dhënë dorë shefi të njërit prej këtyre të 5D-s. Këtu është nonsensi, pra, këtu ka një dhunë të jashtme, unë nuk e di se kush e organizon këtë, e organizojnë ata njerëz që e kanë drejtuar, po themi neve, sistemin për ta çuar në këtë ditë, apo vetësh kjo fryma që, shiko, hajde ti godasim këta, unë këtë nuk di ta them. Apo ka gjyqtar të majtë apo djathtë që nuk du ta besoj. Se, sinqerisht nuk më shkon kjo historia, që të ketë gjyqtar të majtë apo djathtë sot, masë dikur ka pasur. Por kjo, që po them unë, është e vërtet dhe neve ndodhemi për balë kësaj situate, që i vetë gjyqtari nga tre element që prokurori thot, në për shembull, tre nga elementet që prokurori të thot në akuzë, vetëm dy nuk qëndrojnë, njëra qëndron, dhe sërish ai merr masë më tash përse ajo që ka vendosë prokurori, në kuptimin e zbatimit ligjit. Atëherë ne s'kemi që të bëjmë gjithë tjetër, vim të kemi si një jote dhe i themi këto si raste. Jo, dhe duhet në thënë, të tani të mos kemi kompleksin që... Neve, natyrisht, e zbatojmë ligjë, lej, qojmë gjithë... Mendoj që duhet kemi kompleksin që të shprejmë ndonjë kritik ndaj reformës në drejtësime që... Po pa tjetër, reforma ka gabime sa duash. Reforma ishte të mos bashkë apo ka dhe mbështetje nga ndërkombëtarë. Nuk jam e këtij mendimi se po nuk u thajnë gjëra dhe nuk korrigjohen në pas. Po sepse realisht duhet, cili do që është sintonuar në këtë moment ose ka qenë sintonuar, duhet realisht ta dëgjoj sepse këto janë çështje të interesit publik. Jo të hallit tonë. Ne si avokat i zgjidhim hallet diku tjetër. Problemi është që çështjet që ngrem këtu, unë kam ngrenë deri më sot, vjen mirë që jemi të sintonuar dhe me kolegë për të shërbyer interesit publik. Dhe interesi publik ka nevojë të ketë gjykatë të drejtë, proporcionale, gjyqtarë që bëjnë punën, që bazohen tek ajo ligji që e shpjegojmë 100 herë, por që nuk zbatohet. Dhe duhen ndihmuar gjykatat, unë nuk mendoj që vetingjet janë zgjidhja e problemit. Nuk kam, ne kemi bërë reforma personelit të 30 vjet. I kemi përmbys, hiqeve gjyqtar kemi bërë. Po vetë reforma drejtësie janë bërë ja 5 herë. Eksakt, dhe nuk kemi zgjidhë as zë. Nuk kam për të larguar gjyqtarin që ka harxhuar 20 vjet nga jeta e tij apo e saj në sistemin gjyqësor dhe ti e hedh në rrugë. Le pastaj ta fusësh në burg, është skandal tjetër. Nuk jam për këtë. Por jam për ta mbrojtur gjyqtarin. Jam për ta qethur nga ato xhepat e cepat e ligjeve. Ka një 96 të mëshëm ose këtë kanë dorëzuar. E dini ju që ka dorëzuar dignitetin gjyqtarit e nënpunësirojë i spakut me llogari bankare, me telefon, me çdo gjë? E kemi përmendur këtë. Po, pra, po këtë çfarë është? Intimidim është? Do thoshte ja e përdorin se përdorin siç e pa, më instrumentin legal e ka aty. Dhe janë disa gjëra të cilat duhet ndërhyrje, realisht duhet ndërhyrje. Por mbi të gjitha duhet të sqarojmë përfundimisht se realisht nuk e marr më fjalën. Nuk po shkarkoke dot. S'ke dhe më kohë. Sigurisht ka shumë këtë temë, por realisht duhet kuptojmë që çdo fjalë që themi këtu dhe në publik e themi në emër të interesit publik. Dhe na besoni që themi të vërtetë. Dhe po themi të vërtetën, kjo është vërtetë. Kjo pak po e vërtetë. Është ne nuk mbrojmë kënd, nuk dalim televizor me mbrojt njerëz. Ne i mbrojmë gjyq, kush na paguon, po valla, aty në gjyq. Po pagu për të problematikat që ka pra dhe problemet. Po paguam as mbrojmë, po normal. Do njërin dyshim. Por në media jemi detyruar të informojmë publikun. Okej, Pila, tani për të problematikave, ndonjë merit
Ama, duhet ja njojmë? Reformës. Reformës, kësaj që ka ndodhur, apo? Jo, jam e... Ka të bëj shumë edhe njohja personale, do më thënë, neve një vëmë i vogël ku prokurorët i njohin avokatët, avokatët njohin gjykatësit, të tjera, të tjera. Unë ditë them që kjo reform, për shumë në disa vënde që unë kam pasur njohje personale me ta, dhe ku kanë qenë vërtet njerës që kanë kërkuar, kur ishin prokurorë, kanë kërkuar dënime me vdekje, kur kanë qenë gjykatës, kanë dhënë dënime me vdekje, burgimet përjeshme, të tjera, të tjera. Edhe të njerëzve që sot janë brënda në burg, janë hedhur në rrugë të madhe. Më ka bëri përshtypje njëri për shembull, u nxorë nga sistemi, se nuk justifikonte si e kishte hedhur soletën në paskuqan në vitin 95 se kishte faturën. Kjo më duk një çmenduri, domethënë. Ka plotësh. Nxorën nga sistemi këtë. Pra që ka pasur defekte, pa dyshim ka pasur. Jo sa ajo e atyre të plepave, gjykatës të plepave, që u zbrazë sistemit drejtësisë për 24 orë dhe u mbush me kursant, pavarësisht se disa nga këta kursant e justifikuan veten më vonë, por... Se janë disa akoma. Janë disa akoma që se kanë justifikuar veten. Janë disa akoma. Okej, okay, mirë, dakord, nuk po i hyj kësaj historie, të thash që e njoh vetëm nga jashtë si sistem edhe nuk kam pasur, përveç një rasti s'kam pasur rastin ta prek. Por ama që duhet një reformë, duhet një reformë. Shpresoj mos jetë bërë traumatike siç u bë reforma e plepave, sepse aq më tepër në kohën e sotme ku një njeri në qëse ka një hal e zgjidh vetëm me gjykatë. Ti, qëfar do që të ndodhi në Itali, e di që e ke një brek të fundit ku mund të dalësh që është gjykata. Kemi parë dhe prime vendime nga më kontraverset që ka dhënë gjykata italiane, por që opinioni publik është shuar kundra vendimit, por nuk e diskuton njeri dhe pasaj së shmarë më njeri me gjykatësin. Këtu bënë që pasë gjykatësin. Pa, le pasaj avokatët që konsiderojnë që të gjithë kështu sekserë, çdo lek me lek. Kush është sekseri më i aftë? Mendim, unë vetë e di që avokati është shumë i rëndësishëm. Sepse nëse do jetë edhe një gjykë, por nuk ka vlerë ky avokat nëse nuk është gjykatës i aftë. Sepse ai gjykatës do të japi në fund vendimin, ai do ta ndajë shapin nga shoqëri. Madje avokati ka mundësi që edhe ti sugjeroj gjykatit, por nëse gjykatësi nuk është i aftë të kuptojë avokatin, që kuptuan e gjithë të drejtësia. Marë mas në hapa tem, se po të panë që je afer me i gjyqtarë... Por, madoja me të të ambyllë, se e kështë të i kaluar. Dhe pasaj, është kjo fryma që thanë, fryma e linçimit publiku. Nuk i di kushin zjerë këto dosje. Di dhe thema të që disa çështje shumë sensitive janë ndjekur pikërisht sepse dosjet kanë dalë, janë bërë mallë, hajde i diskutojmë. Për portalet edhe për dosjet i nxjerrin ata që i kanë. Unë nuk e nxjerr dot. Po ke pra. Se ose jo, këtu janë akuzuar, janë akuzuar dot nuk e kam zoti Leka, që i nxjerrin avokatët në fakt. Këtu kur e kemi po avokati nuk e ka dosjen. Kur e merr avokati dosjen është mbyll procesi. Është kjo është kshu për t'ia kaluar. Dosjen parimi është që dosjen e jep ai që ka. Kur janë në hetim, nxjerrja e dosjeve kur janë akoma në hetim. Po në hetim dalin ato, po dolin gjyq ka mbaruar historinë. Po pra, po. Ato dalin që ditën e hetim, ditën e parë që bëhet kontrolli. Ku e ka avokati dosjen? E ku e diskutojnë katër panelistë po asnjëri prej tyre së shurisë. Sot ka qenë një nga panelet më të vështira, më janë sepse kam pasur të bimë jurist. Unë po jap opinionin publik. Ti e ke opinionin. Se a më kupton, opinionin, por është shumë e vështirë dhe kjo pastaj krijon atë gjuetin e shtrigave. Shtrigave dhe gjyqet popullore. Që gjyqet popullore, a duhet reforma? Duhet reforma sepse në përgjithësi do të jap një rast zoti Tila. Ka rastin dhe do ta mbyllim. Çdo gjë ka një ciklin e vet, sepse të jemi të vetdijshëm që sot është një brez i cili nuk ka mentalitetin tim, është ai brez që dhe ai brez kërkon ligje të tjera. Në një farë mënyrë, ligji është pasqyrimi i shoqërisë që ka. Dhe është një brez që duhet reforma, pra. Por se si është bërë kjo reformë, ta thash, ka disa raste të cilat mua më bëjnë dyshime të mbarë, sepse ti nuk mund të bësh gabimet që bëre kur bëre reformën e plepave, ja? Nuk mund të bësh të ashtim bas 34 vjetë dhe demokracia dhe edhe lirit njeriut. Okej, okay. Romano, po e mbyllim aty. Rast, sepse për këtë rast vlon gjithë opinioni publik. Çfarë? Apo me gjykata. Okej. Okay. Posaçme, prokuroria posaçme dhe ne avokatët. Çfarë? Ky është rasti nga ndër më flagrantët. Në vitin 2020 ka ndodhur dy vrasje
në qytetin e Durrësit dhe është akuzuar një subjekt hetimi i veprës penale që i ka vrarë. Ka shkaktuar vrasin, pra ka kryer veprën penale. U bë hetimi, gjithi për 2 vjet kaloi dhe çështja në gjykat, prokuroria bëri një dosje goxha voluminoze, i ka dhënë një akuzë jashtëzakonisht shumë spektakolare me të gjithë argumentimin e mundshëm që kjo vepër penale është kryer nga ky akuzuar. Mbas 2 vjetësh, dalin bashkëpunëtorët e drejtësisë dhe thonë që këtë vrasje nuk e ka bërë ky person. Që kemi bërë neve. Dhe po e mbani kot aty. O, tham, po ne kemi një gjyqë atë. E kemi 2 vjet që e mbajmë burg. A ishë në burg akoma, i djali? E kuptoj. Nuk e lëshon spa kot atë. Edhe pse ka një bashkëpunëtor drejtësi. Absolutisht, mori dhe pa fajsin, po çfarë ndodhi? Se pra, këtu do të flasim për standardin dashi. Pra pse themi ne që prokuroria dhe gjykata ende, pra ka një regres të madh. Ende nuk janë në gjendje për të kapërcyer atë mundësinë e tyre për të arritur ke konkluzioni i drejtë. Këtë dosje nga emri Gentian e bën emrin Erla. Kaq ishte veprimi. Pra mjaftonte vetëm një dëshmi, kuptova rastin. E një personi e një subjekti tjetër të veprës të hetimit, i cili thoshte që këtë vepër e kam bërë unë. Kjo dosje, nga ato materiale voluminoze, 5, 6, 10 volume, thjesht ndryshuan emrin, nga Gentian, ke Erla. Pra, nuk kemi akoma në atë vijën, pra nuk po ka përcehet ajo vija imaginare që kemi ne për drejtsin ose për gjykatën ideale që ne kemi menduar. S'ka nevojë të jetë ideale, mjafton të jetë e drejtë. Po pa diskutim, pra kjo është idealja, pra që të jetë e drejtë është ideale. Është bëjë ideale të ashtë. Po thënë, pra dhe në qovë se unë nuk e di, do me thënë, ata aji gjyqtar ose ajo gjyqtare që ka caktuar masën e sigurimit për këtë person në netim, që e ka kuptuar më mbrapa që e shiko, se pas ka qënë me të vërtet i fajshë, i pa fajshëm. Pra nuk pas ka qënë ka që e vështirë për të kuptuar që këj ka qënë i pa fajshëm. Po ka dhe shumë rastet tjera atë. Që vazhdojnë në koma. Mi afton një rast që përmëndet ti. Më mirë 100 fajtor jashtë se 1 pa fajshëm brënda. A e vërtet. Dakord? Po dhe nuk ka akoma një reagim nga ana e prokurorisë posaçme ose nga ana e gjykatës. Edhepse në fund fare, gjykata vendosi drejtësi. Edhepse në fund fare, oke. Po prapë shumë burg. Nese. E personalizohet tani. Po prapë shumë burg. Mirë, përmëndi një rast, emra nuk thamë. Nuk të lëshon sistemi, sot. Nuk të lëshon sistemi. Po më sfullu për rastet tjere që janë akoma më flagrante. Jo, s'ka problem, mjafton një rast që përmëndet ti për ta kuptuar se për çfarë e kishe fjallin. Mirë, me gjitha të... Nuk po e ka përcen atë, duhet të ndërmarin vetë, sepse në fundit të javësh drejtësi, nuk është se duhet ta bësh domosdoshmërisht të dukshme. A, ka të bëjmë ndërgjegjen e brëndshme, ma. Ka të bëjmë ndërgjegjen e brëndshme, unë e mendoj që të është kështu dhe kështu dhe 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 presioni i madh që ushtrojmë të gjithë ndaj institucioneve të reja drejtësisë, media, qytetar, politika. Këtë nuk e di, a do ta zgjidhi koha apo duhet diçka më shumë? Të dyja bashkë. Ose të dyja bashkë. Gjithsesi, unë nuk hy tek ata njerëz që kanë kompleksin që të themi edhe çfarë nuk shkon në këtë drejtësinë e re, pavarësisht mbështetjes që ka nga qytetarët apo qoftë nga ndërkombëtarët. Që e kam financuar ma janë që të pëlqen të atëm. Njërë më të mërë nga taksat e mija, që kam financuar të paletet është në smarë. Po kam marrë dhe nga taksat e qytetarëve të tyre, po për te kësaj. Paguin shqiptarët, një bëjë. Mirë, ma janë të falenderoj shumë, se ne bashkë do ndalemi sërish të qështjet e drejtësisë. Romano, shumë falenderit, zoti Leka, ishte vërtet shumë kënejsi, hila, kënejsi që ishe këtu, bashkë takojemi të hënën në orë 20:30. Natën e mirë.